Përshëndetje të dashur miq. Kënaqësi që jemi sërish bashkë në këtë mësim të radhës. Kërkojmë ndjes që mësimet kanë qenë disi më të ngadalta, pra nga ritmi i dikurshëm, por duke qenë se është fund viti, atëherë na kërkohet që të jemi të angazhuar me nxjerrjen e notave të nxënësve dhe koha nuk ka qenë shumë pra në favorin tim për të pasur mundësinë e regjistrimit të videove të tjera. Atëherë pa humbur kohë, do të vazhdojmë të merremi me ushtrimet që janë në Language Review 8 dhe në Self Check 8. Kemi marrë pra, nëse ju kujtohet, pjesa e fundit që kemi diskutuar ka qenë për mythical creatures, krijesat mitike. Atëherë në këtë mësim ne do të vazhdojmë të bëjmë një rikujtim edhe të fjalorit të ri, edhe të past simple tense, pra të kohës së shkuar thjesht. Nisim pra. Choose the correct item, zgjidhni fjalën e duhur. Centaurs were historic creatures apo mythical creatures. Atëherë në qoftë se e keni studiuar mirë pjesën, dim që është mythical creatures, pra centaurët ishin krijesa mitike. Centaurs were mythical creatures. Atëherë vëmre, were është në numër shumës, ndërsa was është në numër njëjës. Pra was përkthehet ishte, ndërsa were ishin ose ishim. Can you see the future? Can you look the future? Atëherë ajo që përdorim është see the future. Pra, ishte tek pjesa mythical creatures. Sometimes they can see the future. Pra, ndonjëherë ata mund ta shohin të ardhmen, ndërsa kjo fjali përkthehet a mund ta shohësh ti të ardhmen? Phoenix can stay a person's life apo can save a person's life. Stay përkthehet qëndroj, ndërsa save shpëtoj. Normalisht ne themi save a person's life. Pra, the phoenix was a very beautiful bird with a golden tail and purple color, and its tears could save a person's life. It could burst into flames, and it could be born again from the ashes. Pra, mund të shpërthente në flak dhe mund të rilindte përsëri nga hiri i tij. Pra, lotët e zogut Phoenix mund të shpëtojnë, pra save a person's life. The house breathed into flames apo burst into flames. Kjo është shprehje që qëndron gjithmonë bashkë, pra është burst into flames, shpërthen në flak. Pra, the house burst into flames. Shtëpia shpërtheu në flak. Phoenix tears can heal wounds, can bite wounds. Atëherë, heal do thot shëroj, ndërsa bite do thot kafshoj. Pra, lotët e Phoenixit çfarë mund të bëjnë? Mund të shërojnë apo kafshojnë plagët. Normalisht është heal. Phoenix tears can heal wounds. Pra, mund të shërojnë plag. She was very sad. Ajo ishte shumë e trishtuar. She had ashes in her eyes, apo she had tears in her eyes. Ajo kishte lot në sytë e saj, pra she had tears in her eyes. Dragons could breathe fire from their mouths, apo leave fire. Normalisht është breathe fire, që nxjerr flak. Pra dragonjt mund të nxjerrin flak nga goja e tyre. Dragons could breathe fire from their mouths. Vazhdojmë me ushtrimin dytë, i cili thot fill in, mbushni hapësirat boshe. Kemi fjalët take, marr, appear, shfaq, join, lidh ose bashkoj, return, kthehem, fight, zihem, luftoj, dress, vishem, welcomes, mirëpret, and tell, tregoj. Atëherë, a warrior can with a sword. Një luftëtar hapësir me një shpatë. Atëherë, çfarë mund të bëjë një luftëtar? Can fight with a sword. A warrior can fight with a sword. A warrior can fight with a sword përkthehet një luftëtar mund të luftojë me një shpatë. You can the army when you're 18. Pra ideja është që ti mund të bashkohesh me ushtrinë ose mund të shkosh në ushtri kur je 18 vjeç. Atëherë e ke marrë tek pjesa me Huan Mulan, you can join. You can join the army when you're 18. Mund të radhitesh në radhat e ushtrisë kur mbush moshën 18 vjeç. Huan Mulan decided to hapësir as a man. Vendosi çfarë Huan Mulan? To dress as a man. Pra, Huan Mulan decided to dress as a man. Vendosi që të vishej si burr për të bashkuar me radhat e ushtrisë. Fjalia tjetër, I sometimes hapësir my brother's place in the football team. Unë ndonjëherë zë vendin e vëllait tim në skuadrën e futbollit. Atëherë themi take my brother's place. Pra
take my brother's place dhe thot zë vendin. I sometimes take my brother's place in the football team. Unë ndonjëherë zë vendin e vëllait në skuadrën e futbollit. Can you buy some milk before you hapësir home? A mund të blesh qumësh para se çfarë? Return home. Return home, kthehem në shtëpi. Edhe një herë, can you buy some milk before you return home? A mund të blesh qumësh para se të kthehesh në shtëpi? Their stories in poems and songs. Tregimi I tyre u shfaq në poema dhe në këngë. Atëherë kemi fjalën appear, që do thotë shfaqen. Their stories appear in poems and songs. Tregimi I tyre pra shfaqet në poema dhe në këngë. A statue, hapësir, visitors as they enter the town. Një statuj gjbën, mirë pret. Mirë pret vizitorët, ndërsa ata hynë në qytet. A statue welcomes visitors as they enter the town. They, stories to their children every night. Ata I tregojnë histori fëmijëve çdo natë. Dhe për këtë kemi foljen tell. They tell stories to their children every night. Atëherë vazhdojmë me ushtrimin e radhës I cili thot circle the correct item. Rrethoni fjalën e duhur. Atëherë këtu kemi pra dy opsione dhe do të zgjedhim atë që e mendojmë si të saktë, pra bazuar tek pjesët që ne kemi marrë me The Lost Island of Atlantis, tek pjesa Ishulli I humbur I Atlantisit. Pra kjo është language review, pra jemi duke bërë ushtrime ku ne rishikojmë ose rikujtojmë fjalorin e marrë tek pjesët e modulit numër 8. Atëherë, Atlantis dates from to the 4th century BC apo dates back to the 4th century BC. Atëherë, është ideja dates back, daton pas. Pra, Atlantis dates back to the 4th century BC. Atlantisi daton pas në shekullin e 4 para Krishtit. BC ishte shkurtimi I before Christ, pra para Krishtit. Who wrote about the famous creatures? Apo who wrote from the famous creatures? Përgjigjja saktë është about. Who wrote about the famous creatures? Who wrote about the famous creatures? Kush shkruajti rreth krijesave të famshme? The temple was dedicated for Poseidon, apo was dedicated to Poseidon? Mos e harroni, dedicated merr gjithmonë to PASI. The temple was dedicated to Poseidon. Siç janë disa shprehje të tjera, për shembull interested in, good at, dedicated to. Man worked for the fields apo in the fields. Burrat punonin in the fields, në fusha. Pra sikur se lart ishte shpërkthimi tempulli I dedikohej Poseidonit, këtu është shpërkthimi burrat punonin në fusha. There was a statue of Poseidon in the temple, apo there was a statue at Poseidon in the temple. Përgjigjja saktë është of. There was a statue of Poseidon in the temple. Pra ishte ose ndodhej një statuj e Poseidonit në tempull. It disappeared from the ocean apo into the ocean. Përgjigjja saktë është into the ocean. Pra ishulli u zhduk në oqean. The two earthquakes happened in the same time apo at the same time. Sipas pjesës është gjithmonë at the same time. The two earthquakes happened at the same time. Dy tërmetet ndodhen në të njëjtën kohë. The wall was covered from gold apo in gold. The wall was covered in gold. Pra themi in gold. Muri ishte imbuluar në ar, në flori. Tani do të vazhdojmë me ushtrimet e self-check tek moduli 8. Atëherë, nisim me ushtrimin numër 2 I cili thot complete with. Plotësoni me fjalët beasts, western, wounds, wings, horror, fire, boring, destroyed, ticket, survived, palace dhe dates. Atëherë, beast do thot bish. Western, perëndimore. Wounds, plag. Wings, krahë. Horror, është horror. Fire, zjarr. Boring, e mërzitshme. Destroyed, shkatroj. Ticket, bilet. Survived, mbijetoj. Palace, pallat. Dates, daton. The phoenix had big and could fly. Feniksi kishte çfarë? Krah
dhe mund të fluturonte. Pra, the phoenix had big wings and could fly. The phoenix had big çfarë and could fly. Bëhet fjalë për krahat. Pra dhe herë, the phoenix had big wings and could fly. Zogu Phoenix kishte krah të mëdhenj dhe mund të fluturonte. We didn't have a nice time at the party. Ne nuk patëm ose nuk kaluam një kohë të mirë në fest, një kohë të këndshme në fest. It was, si ishte, boring, e mërzitshme. We didn't have a nice time at the party. It was boring. Ne nuk kaluam as pak një kohë të këndshme në fest. Ishte e mërzitshme. How much is the for the concert? Sa kushton hapësirë për koncertin? Kemi fjalën ticket. How much is the ticket for the concert? How much is the ticket for the concert? Pra sa kushton bileta për koncertin? Centaurs were very dangerous. Çfarë? Centaurët ishin bisha shumë të rrezikshme. Pra centaurs were very dangerous beasts. Centaurët ishin bisha shumë të rrezikshme. An earthquake, hapësirë Santorini. Një tërmet, çfarë? Shkatroi Santorinin. Atëherë si themi shkatroi? Destroyed. An earthquake destroyed Santorini. Dragons breathed fire from their mouth. Atëherë fire, zjarr. Dragonjt nxirrnin flak ose zjarr nga goja e tyre. Pra breathe fire. E kemi pas tek pjesa mythical creatures, pra krijesat mitike. The phoenix could heal a person's çfarë? Wounds with her tears. Një feniks mund të shëronte plagët e dikujt me lotët e tij. Pra zogu Feniks kishte lot me veti shëruese, sipas mitologjisë pra. Mike likes hapësirë films with cowboys and Indians in them. Atëherë, çfarë filmash quheshin ato me cowboys dhe me Indians, me cowboy dhe me indian? Quheshin western films. Western films, pra filma, domethënë në Shqipëri përdorej termi filma me sherifa. The myth of Atlantis dates back to 355 BC. Dates back to 355 BC. Pra, miti i Atlantisit daton pas në vitin 355 para Krishtit. I don't like films. They scare me. Unë nuk i pëlqej filmat çfarë? Horror. Horror films. They scare me. Pra, I don't like horror films. Unë nuk i pëlqej filmat horror. Ato më fusin të merrin mua, më friksojnë. The king lived in a beautiful palace. The king lived in a beautiful palace. Palace është pallat. Pra mbreti jetonte në një pallat shumë të bukur. Very few people survived the earthquake. Very few people survived the earthquake. Shumë pak njerëz arritën të mbijetojnë tërmetit. Atëherë vazhdojmë me një ushtrim tjetër I cili thot complete with. Plotsoni me. Was, wasn't, were, weren't. Atëherë was dhe were është koha e shkuar e foljes to be, të jesh. Was është në numër njëjës, pra isha. Were në numërin shumës ishim. Pra nëse do bëj zgjedhimi I was, you were, he, she, it was. We were, you were, and they were. Tani kemi wasn't, që është forma mohore, dhe weren't, që është forma mohore pra numrin shumës. Wasn't numër njëjës, weren't në numrin shumës. Ne kemi bërë disa mësime ku kemi pra mësimet paraardhëse para këtij aktual që jemi duke bërë tani. Edhe kemi përmendur pra mënyrën se si ndërtohet fjalia mohore në kohën e shkuar, si ndërtohet fjalia pohore në kohën e shkuar, fjalia pyetse në kohën e shkuar. Pra mjafton që ti keni studiuar mirë mësimet paraardhëse dhe besoj që nuk do ta keni problem plotësimin e ushtrimeve. Vazhdojmë pra do të plotësojmë dhe me could, couldn't, had dhe didn't have. Pra was isha, wasn't nuk isha, were ishim, weren't nuk ishim, could mundesha, couldn't nuk mundesha, had kisha, didn't have nuk kisha. Atëherë nisim me fjalën e parë. You ill? Pra duam të pyesim a ishe ti sëmur? Kemi zgjedhimin I was, un isha. Po pyetse was I? Pra
kemi të bëjmë me fjalinë pyetëse numër 1, e cila formohet duke nxjerrë foljet am, is, are në krye të fjalisë. Por në kohën e shkuar thamë që am, is, are bëhet was dhe were. Atëherë, çfarë ndodh? E njëjta gjë është, struktura është po e njëjta, pra do të nxjerrim foljet am, is, are në krye të fjalisë. Por tashmë nuk kemi më am, is, are, por kemi was dhe were. I was, pyetse, was I? You were, pyetse, were you? Pra, were you ill? A ishe ti sëmur? Yes, I was. Po, unë isha. Dakor? Tjetra. They at home. A ishin ata në shtëpi? Were they at home? No, they weren't. Jo, nuk ishin. Në qoftë se do të ishte pohore, do thoshim yes, they were. Po, ata ishin. He at the park. Atëherë, a ishte ai në park? Was he at the park? No, he wasn't. Pse? Sepse unë di që për emër vetor he merr was pas, ndërsa në mohore bëhet wasn't. I was, you were, he was, she was, it was. We were, you were, and they were. Në mohore I wasn't, you weren't, he wasn't, she wasn't, it wasn't, we weren't, you weren't, and they weren't. Fjalia tjetër, she at the gym. Was she at the gym? A ishte ajo në palestër? Yes, she was. Po, ajo ishte. Was she at the gym? Yes, she was. Po, ajo ishte. He, a dog when he was 5, but he, hapësir, a cat. Pra duam themi, a I kishte një qenë kur ishte 5 vjeç, por nuk kishte mace. Atëherë si themi kam, themi have. Po në kohën e shkuar, si bëhet had. Pra, he had a dog when he was 5. A I kishte një qenë kur ishte 5 vjeç. But he didn't have a cat. But he didn't have a cat. Por ai nuk kishte një mace. I could speak French at the age of 6, but I couldn't speak Russian. I could speak French at the age of 6. Unë mund të flisja frëngjisht në moshën 6 vjeçare. But I couldn't speak Russian. Por unë nuk mund të flisja rusisht. Atëherë could, sikur se tha më lart, mundesha, couldn't, nuk mundesha. Atëherë could përdoret për të shprehur një veprim që unë kisha mundësi ta bëja në një kohë të caktuar në të shkuar. Pra I could speak French ose I could read when I was 5. Mund të lexoja kur isha 5 vjeç. Ose I could ride a bicycle when I was 6. Mund të ngisja biçikletën kur isha 6 vjeç. Ose I couldn't drive a car when I was 10. Unë nuk mund të ngisja makinën kur isha 10 vjeç. Dakor? Pra, could mundesha për të kryer një veprim të caktuar, ndërsa couldn't nuk mundesha për të kryer një veprim të caktuar. Vazhdojmë me ushtrimin e radhës, tek I cili ne do të rikujtojmë kohën e shkuar. Pra, put the verbs in brackets into the past simple. Vendosni foljet në klapa në kohën e shkuar të thjeshtë. Atëherë, I kemi foljen watch TV last night. Bëjmë një rikujtim të shpejtë të past simple tense. Pse e përdorim? E përdorim kur duam të shprehim një veprim në të shkuarën në të cilin ne e përcaktojmë kohën kur ka ndodhur veprimi. Pra në rastin e fjalë kemi përcaktimin e kohës që veprimi ndodhi last night, pra natën e kaluar. Pra edhe një herë përdoret për të shprehur një veprim në të shkuarën ku ne e përcaktojmë kohën në të cilin ka ndodhur ky veprim. Kemi dy elemente kryesore. Pra, kemi foljen në kolonën e dytë, pra në kohën e shkuar, kemi dhe përcaktimin e kohës. Atëherë, kemi thënë që past simple tense ka dy grupe foljesh. Kemi foljet e rregullta që marrin parapashtesën ed, ed. Kemi dhe foljet e parregullta që ndryshojnë komplet formën. Për shembull, watch, watched, merr ed dhe është folja e rregullt. Ndërsa make bëhet made, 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 dhe do të thotë bëra. Okej, atëherë, si kemi thënë, në qoftë se nuk bëjmë dot dallimin se kush është folja e rregullt dhe kush është e parregullt, ne mjafton të shkojmë tek lista e foljeve të parregullta. Atëherë, list of irregular verbs. Në qoftë se po e dëgjoni për herë të parë këtë mësim, atëherë shtrohet pyetja si mund ta gjejmë list of irregular verbs. Është shumë e thjeshtë. Mjafton që në Google të klikosh list of irregular verbs, lista e foljeve të parregullta në anglisht, dhe të del një listë me 104 folje, normalisht diçka e tillë. Del dhe ka dhe lista tjera me më shumë folje, por ato që janë më të përdorshme pra del
në 80% të rasteve del një listë me diku ke 104-105 folje të parregullta. Atëherë, watch, në qoftë se unë shkoj dhe kërkoj tek lista e foljeve të parregullta, unë nuk mund ta gjej atje. Dhe çfarë do thotë kjo? Do thotë që është folje e rregullt. Atëherë, një folje e rregullt në kohën e shkuar si formohet duke i shtuar përpashtesën ed, ed. Pra, I watched TV last night. Unë pash televizor mbrëm. He not play basketball. Atëherë, ne këtu e shohim që e kemi me not, pra është fjali mohore. Si formohet fjalia mohore? Kemi dy mohore. Mohore e parë formohet duke vendosur not pas foljeve am, is, are, ndërsa fjalia mohore nëmër 2 formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plotë. Mirë po, don't si bëhet në kohën e shkuar? Bëhet didn't. Pra, he didn't play basketball. He didn't play basketball. Ai nuk luajti basketball. Kujdes, kemi thënë, sa herë që fjalia ka do, does, don't, doesn't, did apo didn't, folja e plot nuk ndryshon. Pra edhe pse është koha e shkuar, ne nuk do të vendosim pra ed këtu, sepse kalimin e kohës e bën folja gjysmëdimës e did. Pra, Dad make a cake yesterday. Atëherë folja make është në listën e foljeve të parregullta dhe në kohën e shkuar bëhet made, madje. Pra Dad made a cake yesterday. Babi bëri një kek dje. He traveled abroad last summer. Atëherë travel është folje e rregullt dhe merr përpashtesën ed. Traveled. He traveled abroad last summer. Ai udhëtoi jashtë shtetit verën e kaluar. They not visit us yesterday. They didn't visit us yesterday. Ata nuk na vizituan neve dje. Pra didn't visit. We, kemi folën, see an excellent fantasy film on TV last night. Ne pam një film të shkëlqyer me fantazi në televizor mbrëm. Atëherë, see është folje e parregullt dhe në kohën e shkuar bëhet saw. We saw an excellent fantasy film on TV last night. Pra ne pam, we saw. Atëherë të dashur miq, besoj që kaq më ushtrime për sonte janë të mjaftueshme sepse këto ishin pra tek language review të modulit 8 dhe të self-check modulit 8. Normalisht ka dhe shumë ushtrime tjera sepse kemi ushtrimet e fletores së punës tek workbook që janë 8A, 8B, 8CD, pra janë goxha ushtrime të cilat ne do t'i punojmë, por duke mos dashur që të bëj një mingarkesë. Kemi gjithashtu edhe tek Vocabulary Bank, tek moduli numër 8, pra kemi për përsëritjet fjalorit, kemi edhe tek Grammar Bank, të modulit 8, që kemi pra po të njëjtat gjëra pak a shumë, përdorimi there was, there were, ose was, were, që janë pra përdorimi i foljeve në kohën e shkuar. Gjithsesi, do t'i bëjmë në një mësim tjetër. Po ju bëjmë dije që metoda Spark 1 është afër fundit tani, sepse pjesë të reja nuk kemi më për të marrë, kemi thjesht për të punuar ushtrimet gramatikore që sapo përmenda dhe shpresoj që shumë shpejt të jemi gati pra për metodën numër 2. Ndoshta do bëjmë dhe diçka të ndërmjetme, por për momentin po e lëmë surprizë dhe shpresojmë që kjo metodë, pra Spark 1, t'ju ketë dhënë ndihmësen e saj. Atëherë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe dëgjohemi në mësimin e ardhshëm.